Ndodhemi në vendin e ngjarjes ku mbrëmjen e djeshme në lagjen zinxhirash, në orët e vona të mbrëmjes për motive të dobëta ka humbur jetën 35 vjeçare Gjegji Ajmazi, i cili pas një konflikti të çasti me dy persona ka humbur jetën duke u goditur me sende të forta por dhe grushta. Nga goditjet e marra dhe gjëndja e tij e dehur ka bërë që koka e tij të përplaset pikërisht në tortuar. Autori është 23 vjeçari Paris Xhihani. Janë të paqarta shkaqjet e këtij krimi që tronditi Gjirokastrën. Ai ka thënë para policisë se sherrin nisi pasi Ajazi ofendonte. Pranon se e ka goditur disa herë me grusht. 35 vjeçari është rrezuar dhe koka i ka rënë në këtë bordur, duke i shkaktuar disa plagë. Ai është nisur me urgjencë drejt spitalit rajonal, por ka ndërruar jetë rrugës. Bashkë me autorin policia ka arrestuar edhe tre persona të tjerë për mos kallëzim krimi.